Gat. Përshëndetje, ju faleminderit që keni ardhur sot edhe si ditë e shtunë. Si antare e Komisionit Hetimor për Inceneratorët, kam dalë sot para jush për të pareqitur fakte dhe prova për këtë aferë që i ka kushtuar shqiptarve buxhetit shtetit 430 milion euro. Për këtë aferë që së fundmi ka bërë për spital dhe ish ministrin e Edi Ramës Lefter Kokën. Unë do të mundohem që të jem sa më e qartë me fakte dhe prova për çdo qytetar që është duke na ndjekur për aferën e inceneratorit të Tiranës, duke e nisur që nga procedura dhe duke arritur deri sot për të kuptuar se çfarë ka bërë grupi i strukturuar kriminal me këtë aferë 100 milion euro. Duke e nisur që nga procedura se si është dhënë inceneratori i Tiranës. Qeveria, me një ofertë të pakërkuar nga Integrated Energy BV, pra nga ajo që sot është inceneratori i Tiranës me Mirel Mërtirin, i ka dhënë një bonus 6 pikë kësaj kompanie. Dhe si që detyron ligji, ligji detyron që shpallet në buletinin e prokurimeve publike, bëhet një tender i hapur dhe si pas ligjit, ky tender zjat 52 dit. Pra atë që thot ligji, zjat 52 dit, kurse për qeverin Rama e kanë botuar vetëm në 16 ditët e fundit të këti afati. Pra nga 52 dit që duhet ishin, këta kanë publikuar vetëm 16 ditët e fundit të këti afati që jep ligji. Duke bërë kështu shkeljen e parë që në fillim të nisjes së procedurave për inceneratorin e Tiranës. Por pse u bë kjo shkelje? Sepse fituesi ishte i parasaktuar. Sepse fituesi ishte Mirel Mërtiri. Dhe Mirel Mërtiri nuk ishte i panjohur. Mirel Mërtiri ishte ai që ka marr edhe dy inceneratorët e tjerë me emra ortakësh të tjerë, me emra familjarësh të tjerë, me emra miqë, të cilët ka dhe 40 kompani të tjera. Dhe kishte Fierin, kishte Elbasanin, por Mirel Mërtiri ishte dhe i njohur, siç më pas u bë me dije edhe nga mediat e vendit fqinj, por edhe nga sistemi Teams, ai ishte bashkulltar dhe është bashkulltar dhe shok dhe mik me Arben Ametajn, me Damian Gjiknurin, me siguri ata e numra 2 të qeverisë të Partisë Socialiste, lidhja shkon dhe me atë që i firmon si këto kontrata me Edi Ramën, me Angela Gacin, me Rion Veliajn, me gjithë antarët e grupit strukturuar kriminal që me veprimet apo mos veprimet e tyre kanë quar në të gjitha këto shkelje që ne do të paraqesim. Basi e shpallën fitus, pikërisht Mirel Mërtirin, të paracaktuar dhe mikun e tyre, antarën e grupit strukturuar kriminal, ata kaluan në momentin tjetër që ishte momenti i nënshkrimit të kontratës. Pra do të nënshkruaj një kontrat me inceneratorin e Tiranës dhe me qeverinë shqiptare. Kjo kontrat, e cila sigurisht që është firmosur nga vetë kryeministri, pavarësisht se poshtë është edhe Lefter Koka, por sigurisht është poshtë Edi Ramës, nuk është Koka e aferës, e ka firmosur edhe Edi Rama, dhe kjo kontrat, e cila është firmosur, ka kaluar në një sit nga kontrolli i lartë i shtetit. Raportin e cilit ishtë vënë në dispozicion dhe Komisionit Hetimor për inceneratorët në parlament. Raporti i kontrollit lartë të shtetit, mbasi e ka parë kontratën, kanë zjerë që kjo kontrat është e manipuluar dhe nuk është e vërtet me atë që ndodhë në realitet. Thënë ndryshe, në kontrat thuhet se qytetarët shqiptar dhe nga buxheti i shtetit do të paguhet 29 euro për njësi, ndërkohë që realisht qytetarët paguajnë 41 euro për njësi. Dhe këtë e ka thënë kontrolli i lartë i shtetit dhe ka argumentuar. Pra, qytetarët nuk paguajnë 29, por paguajnë 41 euro për njësi. Që do të thotë, kostoja që qytetarët shqiptarë paguajnë, nuk është si mashtron Edi Rama, Rion Veliaj,
Lefter Koka, kur ishte Ilir, Damiani, edhe gjithë grupi strukturuar kriminal, 128 milion euro, por është 436 milion euro. Aqsa paguajmë realisht, aqsa ka thënë opozita dhe aqsa nxjerr dhe raporti i kontrollit të lartë të shtetit. Kjo është shkelja e tretë që ne evidentojmë dhe gjitha këto prova që ne i paraqesim para jush janë prova që Komisioni Hetimor, arsyeja kryesore pse Komisioni Hetimor pengohet, vazhdon të pengohet dhe miratohet kundër planit të hetimit nga antarët e Partisë Socialiste. Kjo skem sigurisht që nuk ishte sesi të mos përfshinte edhe Erjon Velia, kryetarin e Bashkisë së Tiranës. I është dërguar një shkres Erjon Veliajt, në cilet, në fakt jo Erjon Veliajt, Bashkisë Tiranë, dhe kërkohet mendim për çështjen e inqeneratorëve të Tiranës, pra miratim për çështjen e inqeneratorit të Tiranës. Shkresa i dërgohet për mendim të gjithë qarkut Tiranë, pra kërkon një mendim nga të 5 bashkit e qarkut Tiranë, dhe sigurisht i është quar dhe Bashkisë Tiranë. Erjon Velia është i lidhur që përpara me Sharrën, me landfillin e Sharrës, ju gjithë jeni në djeni se si fshehu mundua të fshinte vrasjen e Ardit Gjoklajt në landfill, se si munduan të manipulonin provat për atë vrasje, se si ajo vrasje edhe sot që ne flasim është pa të dënuar, dhe Erjon Velia e bëri gjithë shka që këtë landfill ta kthente me firmën e vet në inqeneratorin e korrupsionit. Çfarë ndodhi? Përkundrejt asaj që kërkon ligji, që shkresa i detyrohet të shkohet Këshillit Bashkiak Tiranë dhe Këshilli Bashkiak Tiranë të marrë një vendim për Bashkinë Tiranë, nëse është dakord apo jo me këtë projekt inqeneratorit Tiranë, Erjon Veliaj nuk e kalon në Këshill Bashkiak siç e kërkon ligji, por kthen një shkresë dhe bën një pohim me kokë. Pra e vetë firmos dhe flet në emër të Bashkisë Tiranë dhe merë vetë përgjegjësi për të dhënë pohim për ndërtimin e inqeneratorit të Tiranës dhe për vënien në funksion të inqeneratorit Tiranës. Dhe jo vetëm kaq, pra jo vetëm anashkalon Këshillin Bashkiak, shkel ligjin dhe flet në emër të Këshillit Bashkiak në kohë që nuk e ka tagrin, por letra Erjon Veliajt është merret si një letër miratimi për gjithë qarkun Tiranë, edhe për bashkitë të tjera të qarkut Tiranë, të cilët nuk ishin shprehur për këtë gjë, dhe bashki që dhe më vonë na kanë vënë dispozicion dokumenta që kanë qenë kundër si bashkia Kavaj. Pra, bashkitë të tjera të qarkut, katër bashkitë të tjera të qarkut, Kamza, Kavaj, Rogozhina, Vora, nuk kanë shprehur mendim fare në lidhje me inqeneratorin e Tiranës, ndërkohë që ishin të prekura drejt për drejt si bashki të qarkut Tiranë. Pse e bën Erjon Veliaj këtë shkelje? Pse Erjon Veliaj e merë përsi për të shkeli ligjin? Atër, kjo është për tu hetuar nga spak dhe për të parë se cili është roli dhe përfitimi edhe Erjon Veliaj si pjesë e këti grupi të strukturuar kriminal cilin Partia Demokratike tashmë i ka bërë tre padi në spak. Me gjitha të, kjo është procedura derisa e vunë në funksion. Por, ne duhet a shikojmë si ka funksionuar derisa. Pra, i shkelën të gjitha regulat në mënyrën se si e ngritën, por të shikojmë realisht se si ka funksionuar derisa. Duhet thënë që auditi është bërë nga Ministria e Financave. Pra, burimi informacionit që unë tani do t'ju them, është vetë Ministria e Financave dhe është vetë Shteti Shqiptar. Do t'ju tregoj dhe firmën, sepse duke qenë se janë shumë dokumenta, kjo është shkresa të cilën unë citova, ku Erjon Veliaj shprehet dakord në emër të Këshillit Bashkiak, në emër të Bashkisë Tiranë, por merë dhe tagrat për qarkun Tiranë, sepse është e rëndësishme që ju vetë, pa tjetër që në fund do t'ja vëmë dispozicion të gjitha dokumentat, por të shikoni që është dojgjë që ne themi është e argumentuar me fakte dhe me prova. Raporti auditit të Ministrisë së Financave tregon që shteti, pra qeveria shqiptare, buxheti i shtetit,
i ka paguar me emërtirit inxhinatorit Tiranës 100% të parave të planifikuara, 3.2 miliard lek. Pra ja ka paguar 100% pa as një munges, pra as 100 dark mangut nga ajo që kishin parashikuar për t'i paguar. Ndërko, Mirel Mërtiri, inxhinieri i Tiranës, po si pas këti raporti të Ministrisë Financave, të auditit Ministrisë Financave për koncesionet, ka investuar vetëm 31% të vlerës së planifikuar që do të bënte investime. Tani, lind pyetja, ku janë 70% të parave të kësaj shume të buxhetit të shtetit, të parave të qytetarëve shqiptarë që janë dhënë për inxhinieratorin e Tiranës? Si janë darë këto para mes grupit të strukturuar kriminal? Ku janë pra shumica 70% e parave që ka dhënë shteti shqiptar? Dhe ky është detyrim i SPAK-u të bëjë zbardhjen se kush janë përfituesit real të parave që jepen nga buxheti i shtetit me demek inxhinieratorët, por që 30% deri tani kanë shkuar atje dhe 70% janë në një destinacion të paditur, ndërkohë që shteti i ka paguar gjitha. Dua të kujtoj që vlera e koncesionit të inxhinieratorëve është sa 1% e prodhimit të brendshëm bruto. Pra e kuptoni se çfarë dëmi të madh kanë bërë dhe se çfarë mega afere është jo e inxhinieratorëve për buxhetin e shtetit, për paratë e shqiptarëve, dhënë nga Edi Rama dhe nga gjithë antarët e tjerë të grupit strukturuar kriminal për këtë aferë. Ndërko që vetë inxhinieratori i Tiranës, pra landfilli i Sharrës, ka ende probleme me shpronësimet, pra ka 4 vjetë që funksionon dhe ju keni marë pjesë si media edhe në protesta që janë bërë atje, ende nuk e ka zgjidhur procesin e shpronësimeve, ka funksionuar për çudi, ka funksionuar her pas here dhe në 2020-ën është refuzuar leja mjedisore dhe funksiononte pa leje mjedisore, ndërkohë që një byrektore në qytetin e Tiranës nuk funksionon dot pa leje mjedisore, sepse shkojnë herën e parë vën gjob, shkojnë herën e dytë i vën gjob dhe pastaj nuk e lënë më të funksionojë sepse është duke ndotur mjedisin, po inxhinieratori i Tiranës ka vazhduar punë normalisht edhe pa leje mjedisore sepse kishte mbrojtjen politike, sepse kishte mbrojtjen shtetërore dhe nuk pyeste se ju e keni parë gjithë procedurën, s'ka lidhje me ligjin dhe nuk ka lidhje me rregullat e shtetit. Ndërkohë, kompania arkton para si nga shteti, arkton para edhe nga privati, sepse është monopol. Dhe këto arktime miliona euro, ndërkohë nuk janë reflektuar edhe këto askund në investime për ndërtimin e inxhinieratorit të Tiranës. Së fundmi, viktima të këti grupit të strukturuar kriminal, nuk janë vetëm qytetarët e qarku Tiranë, por dhe qytetarët e qarku Durrësit. Ju të gjithë e mbani mend skenarin e organizuar me plerat në qytetin e Durrësit, dhe çfarë ndodh mbas këti skenari, Këshilli Bashkiak i Durrësit autorizon nën kryetaren e bashkisë Durrës, që është Emiriana Sako, për të lidhur marrëveshje dhe kontratë specifikisht me inxhinieratorin e Tiranës për të çuar parat atje për mbetjet e qytetit, për plerat e qytetit Durrësit. Dhe çfarë ndodh? Emiriana Sako, që ushtron funksionin e kryetares në detyrë, dhe pse është nën kryetare, në datë 27/9/2021, jep 10 milion euro, 10 milion euro nga taksat e qytetarëve Durrësit, pagar pa asgjë me negocim, ja jep Mirel Mërtirit, inxhinieratorit Tiranës, duke u bërë pjesë e grupit strukturuar kriminal. Dhe sigurisht që ky dëm ekonomik që i bëhet qytetarëve të Durrësit dhe këto para që çohen, si që thamë, si që argumentuan 7% në drejtim paditur
në tek antarët e grupit strukturuar kriminal, patjetër që do të ndihmojnë që Emiriana Sako me siguri do të promovohet nga Edi Rama dhe do të jetë edhe kandidate për Bashkinë e Durrësit. Sepse këto para patjetër që janë përdorur dhe me siguri do të përdoren dhe mendojnë të përdoren edhe për zgjedhjet lokale të pjesshme, në cilët ne hymë në 6 bashkitë të vendit dhe një nga bashkitë është edhe Bashkia Durrës. Dhe për ta mbyllur këtë skem, pra këto fakte dhe prova që ne sollëm, gjithë këto që ne themi shkelje, në 4 vjet për çudi edhe sot në qofë se ne shkojmë së bashku me gazetarët, me mediat në sharë, nuk është ndërtuar inqeneratori Tiranës. Pra e gjitha kjo, në fund, arrim në konkluzion që asë inqenerator nuk kemi pavarësisht milionave të euro, aferave të arestuarve, monopolit që ndërtuan, dhe përsëri ne nuk kemi një inqenerator të Tiranës. Është turp, sidomos për deputetet e qarku Tiranë dhe për deputetet e qarku Durrës, që votuan në komisionin hetimor për inqeneratorët kundër planit hetimit për të hetuar kjo afer, ky grupi strukturuar kriminal dhe për të nxjerr para shqiptarve atë që ka ndodhur për shkeljet e interesit publik dhe për pasurimin e një grupi të caktuar njerëzish të cilët këto para të shqiptarëve i marrin për të mbushur xhepat e tyre dhe për interesat e tyre politike dhe personale. Sigurisht, Partia Demokratike e ka quar në spak dhe ju e keni parë që edhe në arestimin e Lefterit Kokës citohet pjesë e padisë së Partisë Demokratike, por Partia Demokratike nuk e lë me kaq. Partia Demokratike do ta vazhdojë, do të çojë edhe prova të reja në spak dhe çdo dokument që do të vihet në DNI dhe çdo dokument që ka marrë nga Komisioni Hetimor për Inqeneratorët do të jetë gjithmonë e hapur për mediat, e hapur për qytetarët, që të gjithë të jemi të qartë se si jemi vjedhur dhe se si po videmi nga kjo qeverisje. Faleminderit, tani jam e hapur për pyetje tuaj. Zënja Zhupa Lusi, përgjigje nga Fax News. Zgjedhjet lokale për 6 bashki, cilat në fakt i përmendët pak edhe ju, janë shumë afër. A i ka Partia Demokratike gati kandidatët për 6 bashki dhe a i drueni faktet se mund t'ju rëmbejnë vota grupi Sali Berishës? Sigurisht që do të kisha preferuar fillimisht pyetje në lidhje me këtë aferë, por besoj se është e qartë edhe mënyra se si ne i paraqisim faktet dhe provat. Në lidhje me pyetjen tuaj, dua të them që Partia Demokratike ka kaluar një proces të njohur nga të gjitha palët, edhe ata që sot vetë quhen Komision Rithemelimi etj., kanë qenë pjesë e Partisë Demokratike, kanë qenë pjesë e procedurave për zgjedhjen e kandidatëve për zgjedhjet lokale dhe për zgjedhjet e përgjithshme, një proces i cili mori kohën e vetë, një proces i cili ishte që nga vetë shpallja kandidatëve të ndryshëm, kalimin në filtra nga komisioni, procesi votimit, pa një proces shumë i gjatë edhe një proces shumë serioz për kandidatët, dhe kjo gjë ne na shërben të jemi gati për aspektin e kandidatëve edhe për zgjedhjet e pjesshme lokale në 6 bashki. Përsa i përket asaj që a kemi atërëmbemi neve apo a kemi frikë për të qënë për balë tre këndqit të Bermudës, jo, absolutisht. Partia Demokratike do ketë kandidatët më të mirë, duke i kërkuar bështetjet gjithë demokratëve, cilët besojnë tek Partia Demokratike, të gjithë qytetarëve të ndershëm të këti vëndit, gjithë atyre që nuk e mendojnë veten të lidhur me të shkuarën politike, por e mendojnë se ardhme politike në Shqipëri mund tjetë më e mirë dhe duhet ketë një shantë për qeverisur edhe këto 6 bashkitë e vëndit, dhe ne nuk shqetësohemi nëse për balë në Durrës është 1 nongrata apo 2 nongrata, nëse për balë në Shkodër është 1 nongrata apo 2 nongrata apo 3 nongrata. Ne nuk shqetësohemi nëse janë tre kandidat për balë të tre këndshit Bermudës, apo janë dy kandidat
një kandidat për dy katete dhe një kandidat për hipotenuzën, që ose i referohemi edhe teoremës Pitagoras, apo është një kandidat i përbashkët. Ne do të bëjmë gjitha përpjekjet që demokratët të përfaqësohen nga kandidatët më të shkëlqyer, më të mirë, më përfaqësues zonave të tyre, nga njerëz të cilët nuk kanë rekorde kriminale, nga njerëz të cilët nuk janë të lidhur në afera, nga njerëz të cilët janë të pastër, kanë integritet, kanë moralin për të kërkuar votën qytetarëve të këtyre bashkive. Dhe me këtë kartë, neve sigurisht që kemi të garantuar fitore në këto bashki, për aq kohë sa i drejtohemi me pasërtin e një programi dhe me pasërtin e një kandidati. Dhe nuk duhet të shqetësohemi fare dhe mendoj që nuk do të ketë shqetësim edhe nga strukturat tona lokale, nëse individ saktuar bashkohen një alternative të të shkuarës dhe jo alternativës së partisë demokratike, sepse shumica e shqiptarëve sot zgjedh të ardhmen dhe shumica e shqiptarëve sot zgjedh partinë demokratike dhe atë që ne përfaqësojmë. Faleminderit. Do një pyetje në lidhje me inceneratorët? Gjithsesi, ne do t'ju vëmë në dispozicion të gjitha dokumentat që kemi dhe ato që unë referova dhe uroj shumë që të ketë sa më shumë hapësirë mediatike në mediatuaja afera e inceneratorëve. Shumë faleminderit.